Ta shkoj në dyqan. Do me marrë një Pepsi. E plast. Duhet me hec, krejt që tu. E ka përcena gjodën, kena lodhë në tonë për me hec. Edhe dilli nuk të vetë ka dojt. Prime Goldi, shout out në këtë video. Ne i bëjna faleminderit që ke komentu i parë, edhe ti faleminderit që suporton Hamza TV. Faleminderit shumë për 11.600 subscribers. Bashkë me juve shkojmë për 100.000. Shihoni këtë vlog edhe shumë shpejt vinë video shumë forte. Sot kena shumë punë për me bojë. Kena të shku deri tani dosti me mor diçka. Pa na kena mu këthi në shpi. Kena me bo unboxing një dhurata që më ka ardhë. Një gimbal super profesional. Kështu që edhe ata kena me këzu. Ta na kena me editu. Unë e vetë ta kryta montazën, editimin e video që e keni po ju, pyetje përgjigje. Kështu që na shkojna që aty ku kena me shku me kryta punë edhe me vazhdu më tutje. Rrini me neve se ko shumë sene të forta. Ta shka u bo, të në gjarë për të ndru. Rrini me neve se ko shumë sene të forta. Like, subscribe, vazhdojnë. Okej, për njerëz që të tripodi, sa e kena incizu një video unboxing të jo paketës, po gimballit. Ju vetë se e keni pa video në unboxing që unë atë. Kështu që nëse më ka pëlqy, futeni like. Dhe na tash vazhdojmë me skenë tjetër. Okej, sati 5. Hongra buk, ta shkoj në dyqan. Po jo këtu, të shkoj pak më larg, për me marrë një Pepsi. E plast. E që ka shumë me hecë në kamë. Duhet me hec, krejt që tu. E ka përcena gjodën, kena lodhë në tonë për me hec. Deri sa të mrina. Edhe dilli nuk të vetë ka dojt, do me thonë pjek ka që tu. Po po në që kena pak hije, si ta ka përcena gjodën e kena full dill, all time. Kështu që do të me kalu, çka me bo. Do të me rreziku për një shishe Pepsi. Se dhe me thonë dill, s'ka hije kërkun. Edhe të shkoni pak më interesant, po i të kështu se dillin e të mbje vështirë. E shkoni pak më interesant, të të mrina aty, me në thonë dyqantia s'ka. E se të plasë ki. Po inshallah se kina që të na fakt, urom një fat. 5 minutes later. Yes. Le që ko. Po dhe gërë që e ftohtë. Uzi ulja. Bashkë motori këtë. Uha, dillit pjeka. Shumë dilli fort. Ama më mrezë. Me dhe në të shku në musafir. Me nej që jam bo si një gjallë shpije. Shkuna për musafire. Të prit musafire. Do ma qenë hesap. Sa të musafir, nëse ka skena të bukla, ju morë me vetë. E teni ju, a? Hajde, let's go. 2:20, 2:20. I teti, teti, 2026. Qërë se çfarë thumbnail i kum bo videos të re. Që kam ndojtë sot një super unboxing të gimbalit. Edhe faleminderit të njëri thonjë vullnetit. Tash vazhdojna na me skena tjera. Ta uploadoj videon, se veç sa e kryta montazhin. Edhe shihemi pas pak. Like, subscribe, edhe shkoj. Jem të ushtru. Sa hati o, 8 e gjysë gati, 8 e 18. Edhe jam të këshy videon. Video e re, vetë sa ka dal. Videon që e montajova sot, është video e re, unboxing i gimbalit ose stabilizerit. E ju shka po pritni? Bane like që të vlog, jeni këshyrne edhe stabilizerin e keni një review shumë të fort. Edhe unboxing e review. Bane like edhe që ta. Ok, vam them edhe sa e krytëm një pjesë të shkurt. Edhe coming soon kini me pa. Vejzi volin në që zonue, e keni një video short, kështu që mundeni me po. Ling! Presë që të ketë pëlqy, ja? Faleminderit për supportin, hajde shkojmë. Okej njerëz, sahati 2 edhe në që për që më teta, në nuk e di sa u konë sahati. Mirë po. Sot dita herë vrant, herë diell, herë vrimë, po përzihet klima, nuk di sa ka bo. Tash për momentin ka diell. Por ke vrant. Ma shumë, nëse ma unë kena me shku me një vend surprizë, edhe kena me mund me veti, kështu që shkuem. Okej, për njerëz jena këtu edhe i kena këto në shkamonat kitë, sa u kry challenge Kena Salin, këtu çka ke fitu Salin? Dumplings. E ka dhënë shkamona çfarë dumpling ki fitu? Wow, Kingi e ka fitu, ha? Na të në? Se dumplingat super, ha? Veç e gëzoftë në shkamona, ha? Hajde. A doni, a do challenge tjera? Po, Thuj në shkruaj në komente. shkruaj në komente. Okej. Qa bëti? Challenge tjera? Okej, pra njerëz, sot ditë e re edhe hina live, thash t'i shoh të shkamonat e mi edhe veç këshyne të shkamonat të më komentu hin live, hin live, hin live edhe me Free Fire, Free Fire, Free Fire që këto knejna veç këto del si me translate në shkujnë këto që në me. Jeni ti po? Ban ma shumë vloga. Normal që i pëlqejnë vlogat e Amdam TV. Normal. Okej, pra njerëz. Sahati është 7:34. A do sekunda atë që si numërojnë kur. Edhe vetë sa ka dalë video që e kum bo kush fiton, fitoni dumpling. Për momentin është ju pëlqej shumë. Mirë po çka do me thonë është që në në vlog pauzë edhe komentoni poshtë a doni ma shumë që si video. Nëse po, atëherë jena gati me i pru vetëm për juve. Like, subscribe edhe vazhdojmë. Shkë Sa sati? Nuk shihet, nuk është të bo që 10:23. Edhe ti e quta. Do më thonë, prej që ka një pushimi veror, që i kanë 3 muj pushim verës, hera e parë që quta. Pse të shtu? Edhe ato? Jo më qu herët, ma unë sa balëk si insan, po qut herët edhe hin direkt në kompjuter që s'na. E ki çfarë avatari jo. Avaleshi. E ki po video me me? Po. A s'ka pëlqy? Po. Po ti e konë aty, o, ti s'ka pëlqy. Ama atë ka pëlqy e diti. Po. Një me? 4 sahati ditë. Si të do me lujtë. Ai pak ka zgat, çka ka dash me zgat? Që që nësë kamona, e pat here e pare që e qohet herët edhe i dhas direkt sytë në kompjuter. Dhe më thonë kjo shkatrim i nerva, kjo shkatrim i syve. Unë jam shkoj. Unë jam shki. Ja. Po. Ne shkojnë poshtë pina kapës. Ai çki ti? S'ka hajpe o vezi. I çki ti? Okej, bro njerëz, kena dal me bu një challenge. Une, u vezi, Edhe topi. Salia dhe Blini. Salia dhe Blini shpesh shtinë në mes veti. Jo në më i fortë ti në futboll, jo ti më i fortë unë, jo vjetë më huajme, jo ti për atë rëstime. E sot kam i provu ato dy me lujt një vëse një penalla edhe une u vezi një vëse një penalla kena më konë rivalitet edhe kush fiton fiton humsi kena më qy me bo na i dënim me po une me Salijën kena më konë bashkë u vezi me Blin kanë më konë bashkë edhe kena me qa. Hajde, let's go! E çka ka ndodhur në atë penalty challenge? Mundeni me hi edhe me këshy, linkin e keni poshtë në description. Mirë po, çka po du me ju thonë është se qatë ditë s'ku mujt me vazhdu me inqizu ma shumë skena tjera të vlogit, për arsye se jena konë të angazhum edhe me do punë tjera. Kështu që vazhdojna me një next day. Nëse është të pëlqy vlogi dhe qëtu, like edhe subscribe. By the way, mos bërtiti shumë se sa hot jo 12:23 dakika. Shumë në video. Jem gati për me shku të ordinanci. E, ka kam qant, ta që tregoj. Në qant e kam dhe që pak, ua pala, gimbalin. E pse e ku mur gimbalin me veti? Se kena me shku me inqizu te Martina Dental Clinic, ordinanca stomatologjike me e forta në vend, edhe kena me inqizu me një lokacion të ri, që është coming soon, së shpejt. Kështu që shkoj. Hina në hije. Tu dash plat. Ama më do këtë koka më nxehtë se në dish. Okej, tash jena rrugës, bëhet se Madina. Ta me shkojmë, inqizojmë një video reklam të ordinanca re, që kam të shumë shpejt. Edhe nëse doni që biznesi juaj me u reklamu të Hamza TV, kontakton në Instagram të Hamza Betit 5. Ku gjipë të nalë si më konë në shoferi. Këtë morë një kërë me vejtë. A e na vazhdojna rrugën tonë. Okej, na vetë se kena ardhë te lokacioni i ri, mirë po, alo s'po jap hin. Sakt se ku gjindet, deri ta të bëhet hapja soleme edhe më threjna e shini edhe videon ku ka më bëhet soleme. Kështu që na vetë se jena afru te destinacioni i duhur, dhe pak më shkon na shkel na i kërë, e kalojna gjodën edhe na vazhdojmë. Ke grita incizimin aty, tash jena të. E diri, s'kam nevojë me Të veni, të veni, e unë e kryta, nëse edhe ti ki nevojë për një ndërhyrje stomatologjike, atëherë, që ku? Kingi, s'kam nevojë me fol. Emri flet vet. Hajde na ta shkojmë ka shtëpia edhe incizojmë do. S'kena nga ma fort. Okej, kaluam pak orë më vonë. Besoj që unë po se dilli në thonë. E tash jam të shku me ble do dumpling, mini dumpling janë shumë të vogla. Edhe kismet e kanë në me bu një video me lëshkamanat e mahallës. Një dhuru që si dumpling. Dhe shumë interesant. Kështu që nëse janë të pëlqy kjo video, bani like. E motivoni Hamzën me vazhdu me këtë video, alo. Hajde në vazhdu. 2 hours later. Një super video! Vetë se editova videon e matinës, e nëse doni me po videon, atëherë shkoni te Instagrami jam Hamza 5 edhe keni videon e plot. Okej, jam këtu te mahalla edhe e zateta këtë kaçavetin këtu, edhe zateta blinin, edhe blini ta kena me bërë qase challenge, e tash po, nesër, i kallzova sa sati, kena më mbledh, kena me incizu video me Dumpling. Po e ku incizohet me dumpling? Telefon të Qysh e incizon dumplingi? Me kamerën. Respekt për Hamza Map TV. bye. Ja, gabim e thave. What? Hamza? Hamza Maps TV. E, bravo. Për Hamza Maps TV bën janë 100.000 like, 1 milion Ja, like. ja, ja, ma shumë, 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 shumë lipe, shumë.